Mirë, do të shkojmë menjëherë në qytetin Elbasanit, është ambasadori amerikan Yuri Kim në një prononcim për gazetarët e ndjekim. Në të shkuarën, mendoj që gara në qytetin Elbasanit, në Elbasan ka qenë shumë e rëndësishme. So I thought now would be a good time to come here. Prandaj mendoj që ju do të kishin një kohë më të ardhur këtu. To see the situation myself, to meet with leaders myself, but also to talk to people. Për ta parë vetë situatën, për të takuar vetë me udhëheqësit, me drejtuesit, por gjithashtu dhe të flisja vetë me njerëzit. Cilat ishin disa nga shqetësimet që kanë ndërmjetuar drejtuesit politik, dhe çfarë si dëgjuat ju? The United States has been very clear about what our expectations are. Shtetet e Bashkuara kanë qenë shumë të qarta lidhur me pritshmëritë tona për kandidatin e pastër. It's essential for political leaders to take responsibility. Është rëndësore që drejtuesit politik të marrin përgjegjësi to ensure that their list comply with Albanian law, that they take into consideration që të sigurojnë që listat e tyre të jenë në përputhje me ligjin shqiptar, duke marrë në konsiderat that they take into consideration the US legislation, which is not made like that. Të gjitha ato përcaktime të bëra nga Shtetet e Bashkuara, të cilat po merren si vendime, nuk merren me rëndësisht. I know some people may say, yes, he is designated, but he is not convicted. Në fakt, e di që disa persona mund të thonë po, ai është i përcaktuar në bazë të ligjit të Shtetit të Bashkuar, por nuk është se është një person i dënuar. I think most people with common sense agree that that is not an evidence of innocence, it's evidence of the shortcomings of the justice system dhe, në fakt, and the need for justice reform. Në fakt, njerëzit me logjikë të thjeshtë do ta kuptonin që ky është një evidencë, është një fakt që tregon nuk është për shkak sepse mungojnë faktet, por për shkak sepse për shkak të boshllëqeve në ligjin shqiptar. So this is not about whether the United States likes someone or doesn't like someone. Gjithashtu që nuk ka lidhje nëse Shtetet e Bashkuara pëlqen diku ose nuk pëlqen diku. It's about whether the Secretary of State has determined after extensive research, information and time that someone is a threat to US security. And if someone is a threat to US security, I think it's worthwhile for Albanian voters and for Albanian authorities to consider whether this person may also be a threat to your security. Zonë ambasadore, jam... Dhe ashtu kjo ka të bëjë një dorë me faktin nëse sekretari shqipit ka përcaktuar në bazë të punëtimeve të informacioneve që ky person përbën përcënim për sigurinë e Shteteve të Bashkuara, ndoshta mund të bëjë, mund të përbënte dhe ka ardhur koha që do futet shqiptar të mendojë nëse kjo mund të përbënte përcënim. Zonë ambasadore Amaldo Kuzare, gazetari i BBC ABC-s në qytetin Elbasanit. Keni deklaruar disa kohë më parë për të ndalur kandidimin e zotit Doshi në qarkun e Shkodrës apo në Tiranë siç ka ndodhur së fundmi. A ka raste analoge dhe në qarkun e Elbasanit për sa i përket 2 apo 3 listave që partitë parlamentare, Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste po integrim mund t'i kenë servirur qytetarëve në listat të cilat i kanë regjistruar tashmë prej 48 orësh në Komisionin Qendror Zgjedhje? There are three people that the US Secretary of State has designated. Ka tre persona që sekretari i shtetit të Shteteve të Bashkuara ka përcaktuar. I will not carry their names in my mouth, but you can look for the records yourself. Nuk kam për të folur për emrat, për të përmendur emrat e tyre, pa nuk kam për të shqiptuar në lojë, por mund të shihni dhe t'i gjeni. On the list, the issue of the list. As we said earlier, the view of the United States is very clear and maybe undiplomatic on my part. Sikur se kemi thënë edhe më herët, përmbështrimi i Shteteve të Bashkuara është shumë qartë dhe ndoshta edhe jo diplomatik. I think that parties have taken that into consideration. Mendoj që partitë kanë marrë këtë gjë në konsiderat. It's now with the Central Election Commission, and it's their job, along with the prosecutors, to vet these candidates. And I think we would not be surprised if some candidates were disqualified after that process. Dhe pas të ti procesi, nuk është për të habitur nëse disa kandidate mund të
këndë. Jo, kujtesën do të këthejnë, se do të hiqë kablen, do të përdojnë. The ultimate power lies with voters. Uqia përfundimtare që ndron të votuesit. In a significant improvement from the past, in this election, voters will be able to choose not just the party, but the candidate. Në fakt, një përmirësim shumë i mirë nga i shkuara është fakti që votuesit do të kenë mundësinë të zgjedhin, të votojnë jo vetëm për partinë, por edhe për kandidatët e partisë. I hear that vote buying is a problem. In Elbasan, but not just Elbasan. Kam dëgjuar që blerja e votës është një problem. Here's what I would say to those who are attempting to buy votes. You are breaking the law, and you are committing a shame on your honor. For those who are being asked to sell their votes, I would say to you, your vote is your power. Do not give up your power. Atyre që kërkohet të blihet vota, dhe të thoja, vota juaj është për shteti juaj, pra ndaj mos e dorëzoni. So as you know, when I did an interview a month ago, we talked about the common practice of people taking their phones into the polling booth to take a picture and then collect their votes. Kemi folur për praktikën e zakonshme që votuesit marrin celularët e tyre në vendin e votimit në mënyrë që të fotografojnë votën e tyre. I'm glad to hear that the Election Commission has said that they will strictly enforce the prohibition of cell phones inside the polling. Jam gjithashtu kënaqur që kam mësuar që QQZ-ja ka thënë që do të ndaloj kategorikisht përdorimin ose marrjen e celularëve brenda votit të votimit. And I think it's up to election authorities to take practical measures to make it harder, not easier, to buy votes. Dhe u përket gjithashtu autoriteteve që ta bëjnë më të vështirë, jo më të lehtë, shitjen ose blerjen e votës. Do jam të përgjigjshëm për mandatin. I think the U.S. position is very clear. And our conversations with political leaders, as you know, are in my style very frank. Dhe sikur se jeni në DNI, bisedat e mia me ndjesit politik janë shumë të sinqerta, shumë të rrotshme, ka stilin tim. So I thank you very much. I wish I had more time. Ju falenderoj vërtet shumë, do të kisha dashur të kisha më shumë kohë. Tre rajone të Basan, Prandonë të Shqipërisë. Ora si audi sona. Do të jenë të dyra të ndërshme, e humbet trenin apo nuk ka për të parë. I am confident that Albania jam të sigurt që Shqipëria do të zhvillojë zgjedhjet e tjera e tyre, nuk është kërcënim. But it doesn't mean that we can just relax. We all have the role to play. Të gjithë kemi një rol të luajtur, including the press. Por shihet që ne për